Mirëmbrëma ndërruar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Unë sot jam me Arjan Galdinin, aktivist civil dhe politik. Zoti Galdini, mirë se erdhët në studio. Faleminderit për ftesën, është një shkënaqësi të jem këtu në studion tuaj. Zoti Galdini, do të nis pak a shumë me shtyrën e ligjit në punësit civilist përmes një akti normativ. Si e gjykoni këtë nisëm të qeverisë Rama? Po, ka dy aspekte këtu. Pjesa e para është parimi, dhe parimi themelor i ligjeve të cilat ishin kushtëzim për antarësimin e Shqipërisë, për marrjen e statusit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian ishte konsensusi. Pra marrveshja opozit qeveri për të plotësuar 84 votat, në mënyrë që këto ligje me shumicë të cilësuar të kaloheshin në një marrveshje të gjerë politike, pra në një marrveshje gjithë përfshirëse politike. Një nga fjalët këtu që përdor vazhdimisht ambasadori i BE-s në Shqipëri, zoti Ettore Sekuj, po që përdorin edhe të gjithë deleguarit apo zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian, është gjithë përfshirja. Konsensusi, dialogu, gjithë përfshirja. Dhe le të themi natyra e këtij ligji është lidhur drejt për drejt me konsensusin. Sepse në fund fundit nuk është çështja vetëm miratimi i një ligji të mirë apo miratimi i një ligji të keq. Çështja është që sigurisht ne duam ligje të mira, por mbi të gjitha ne duam një kulturë të re politike, një kulturë ku të gjithë bashkërendojmë me njëri tjetrin. Në fund fundit kultura evropiane është eksaktësisht kjo, bashkërendim i të gjitha palëve të cilat janë në konkurrencë apo në kundërshtim me njëra tjetrën, sepse bashkërendimi është për atë që është më e madhe se sa partia. Vini re që gjithmonë përsëritet fakti që në Shqipëri duhet vinë një moment që klasa politike të maturohet në atë pikë që të vendosë interesin publik përmbi interesin privat dhe interesin kombëtar apo shoqëror përmbi interesin partiar. Pra kjo është ajo që ngërthehet në pjesën e parë të këtij ligji. Po pjesa e dytë, që është po aq e rëndësishme, ka të bëjë me një fakt që vërtet ka arbitraritet në mënyrën se si zoti Rama e paraqit aktin normativ për te nevojave teknike që mund të jenë krejt drejta për ndërhyrjen e këtij ligji. Por nga ana tjetër edhe opozita nuk ka bërë një mea culpa. Mos harrojmë që njerëzit që sot drejtojnë opozitën janë ish ministrat e djeshëm. Janë njerëzit që deri para 3 apo 4 javë ishin kolltuqe prej nga u kanë marrë vendimet cilat e kanë cënuar rënd administratën publike. Më thonë, edhe në 8 vjeçarën që shkoj, ne kemi patur akte të cilat e kanë dëmtuar atë që është eficienca dhe depolitizimi i administratës publike. Në rastin konkret, dhe me thonë, shtyrja e hyrjes fuqi këtij ligji, dhe me thonë, a ka synim spastrimin e administratës, si pas jush? Po pa tjetër që shenjat janë tille që majoranca e re po synon të shkëmbej kokë më kokë ata që ishin me ata që do të vinë. Dhe kjo është një logjikë e cilën në fakt mendoj është hapë mbrapa. Për te mendimit emocional që mund të kenë shumë militant partish që në Shqipëri duhet ndodhë ajo që përsa kohë ne jemi në opozitë, ne presim të vinë punë dhe ditën që partia në vjenë pushtet në atakom vëndi i punës, unë mendoj që jo, shteti nuk funksionon kështu. Shteti funksionon me ekspertizë, me eksperiencë, me përvojë, me trajnime, pra me vitet gjata pune. Dhe sidomos shteti në fakt dhe themeli shtetit është pikërisht administrata publike. Po thoja këtë gjë që të gjitha raportet e Bashkimit Evropian, të gjitha progres raportet e Bashkimit Evropian, të gjitha opinionet e Bashkimit Evropian, por të gjitha raportet që na vijnë nga departamenti i shtetit, e thonë si një element kyç, që administrata publike në Shqipëri duhet të jetë një administratë e depolitizuar, eficiente dhe funksionale, sepse administrata publike në fakt është vetë shteti. Nëse politika me pozicionet kyçe, të cilat janë përcaktuara dhe me ligj, se cilat duhet të jenë politike dhe cilat duhet të jenë administrative, pjesa tjetër duhet të jetë ekspertizë. Është pjesa e cila është kontinuiteti, është vazhdimësia e shtetit, është logjika, është tradita, është procedura, është praktika, është ekspertiza. Do të thonë, është gjithë dinia dhe memoria institucionale, është tek ta njerëz cilët kanë eksperiencë dhe kanë kohë që e kryejnë këtë punë. Në rast se ne do të trëmbim në punësin civil, në fakt neve nuk bëjmë gjë tjetër vetëm se sikterisim shtetin. Ne trëmbim shtetin, trëmbim kapacitetet e shtetit për që një shtet funksional dhe shërbyes ndaj nesh. Sepse në momentin që i rrezikohet vendi i punës në punësit civil, në atë moment interesi privat prevalon mbi interesin publik. Sepse punonjësi civil në punësit civil nuk duhet ta ndiejë frikën nga ndryrimi i pushteteve politike. Ai duhet të jetë i garantuar sepse ai shërbëtori i shtetit dhe jo i partive.
ai është shërbëtor i shtetit dhe jo i qeverive. Ai ndihmon qeverit e qeverit të kryen me ekspertizën e duhur punët që bëjnë, por në punës i civil është në punës i shtetit dhe i qytetarit. Qeverit kanë funksion politik për orientim politikash, për menaxhim politikash, për drejtim politikash, për projektim politikash, por ama nuk janë ato të cilat përcaktojnë atë që është ekspertiza. Ekspertizën e bën, domthonë atë që ka në vizion politik qeverisja apo partia që fiton apo shumica që fiton, eksperti e zbërthen në plan detaje. Si komentoni lëvizjen e opozitës, kemi një bojkot nga ana e saj, domethënë. Mendoj që opozita po nxitohet sepse po kërkon të gjejë arsyet pse jo. Dhe në fakt unë mendoj që opozita ka pesë ngërçe serioze që duhet i zgjidhë shpejt. Kush e pse? Ngërçi i parë është që duket sikur opozita në fakt po tregon që më shumë është duke mbrojtur apo duke kujdesur për vendimet që merr qeveria e re për të zhbërë, për të mohuar apo për të nënvlefësuar vendimet që ka marrë qeveria e vjetër. Por opozita nuk mund të jetë përfaqësuese e ish qeverisë. Opozita duhet të jetë përfaqësuese e zërit, interesit dhe nevojave të qytetarëve shqiptar. Dhe për ta bërë këtë gjë, opozita ka nevojë që të dalë nga ngërçi i ish qeverisjes dhe të kuptojë që ajo tashmë do të njehsohet me qytetarin shqiptar. Opozita do të merret me çështje që janë nevoja e përditshme e qytetarëve shqiptar, që janë interes publik, interes madhor kombëtar, çështje të sigurisë dhe kështu me radhë. Dhe mbi të gjitha duhet të jetë aktore themelore e përcjelljes dhe përfaqësimit të zërit në të gjitha institucionet duke i kërkuar llogari, transparencë dhe përgjegjshmëri qeverisë që është në detyrë. Dhe në rast se opozita do bllokohet te ky ngërç, pra që do merre vetëm me po dhe jo, kundër dhe pro asaj çfarë është bërë nga qeveria e shkuar dhe po shbëhet nga qeveria e re, atë nuk kemi më komunikim me qytetarin, por kemi shkëputje. Kemi thjesht një grup njerëzish të cilët drejtojnë aty lart, kanë drejtuar dje dhe sot janë poshtë, por ama janë duke bërë llogarit me atë që ishte e shkuara. Por ata nuk janë më përfaqësues publikut, sepse në 23 qershor qartazi ata i morën përcjelljet nga publiku, lan duart me publikun dhe kaluan në opozit. Tani ata duhet të reflektojnë dhe të komunikojnë me publikun për të rikthyer në pushtet si fitimtar, por ama me drejtë. Nuk mund ta fitojnë ata të drejtën për të fituar zgjedhjet pa komunikuar me publikun dhe pa e përfaqësuar publikun. Ngërçi i dytë që ka opozita është ngërçi që në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, thelbësisht sepse është partia më e madhe, është partia udhëheqëse. Kemi rreth 15 deri 20 ministra, ish ministra. Dhe kemi një pjesë tjetër me 30-30 ca njerëz, të cilët janë anonim, të panjohur. Një pjesë prej tyre ignorant, ta themi të vërtetën. Një pjesë prej tyre batakçi. Ta themi të vërtetën, mos të druhemi nga e vërteta. Dhe nuk ka përfaqësim cilësor. Janë disa njerëz, janë pak, do ishte e nevojshme të ishin më shumë, të cilët realisht përfaqësojnë atë që duhet të jetë fytyra e opozitës, por janë pak. Pjesa tjetër janë 15 deri 20 ish ministra, të cilët fundit e treguan që ishin fytyra që publiku nuk do. Dhe rreth 30 të tjerë, cilët janë fytyra që nuk duhet ta ketë kurse si opozita. Dhe pse ndodh kjo gjë? Kjo ka ndodhur sepse le të themi që Partia Demokratike u ndi arrogante në momentet e fundit të pushtetit dhe ndaj dhe mori atë rezultat papritur, u shkëput nga baza e saj reale, që është idealizmi, u shkëput nga vlerat e dhjetorit 90, u shkëput nga gjitha njerëz që e themeluan me shumë idealizëm. Edhe kur rithiri idealist apo themelues të Partisë Demokratike këta i rithiri në një rregull të ri, pra u vesh një kostum të ri, kostumin e servilit, e pushtetarit arrogant, e njeriu i cili nuk ka mendim, thjesht zbaton mendimin e shefit tek kështu me radhë. Të gjithë këto elemente u ndëshkuan 23 qershor. Dhe ne diskutojmë këtë çështje bashkë sepse unë personalisht e kam për zemër opozitën, e kam për zemër ripërtëritjen e opozitës, e kam për zemër ripërtëritjen e Partisë Demokratike, duke qenë se jam dhe një nga njerëzit që kam qenë Partinë Demokratike që në themelimet e saj, dhe do doja ta shija ndryshe Partinë Demokratike. Do doja të rikthejnë atë frymën dhe shpirtin e fillestar, shpirtin e njerëzve të cilët e donin vendin, shpirtin e njerëzve të cilët ishin të gatshëm të sakrifikonin vetveten për të mirën e vendit, shpirtin e njerëzve të cilët pa nevojën e thirrjes organizuar dhe administrative për të marrë pjesë në për mitingje, protesta apo festime, dilnin vetë vetë ju sepse e ndjeni si thirrje të brendshme. Mungon ai shpirt.
E keni vënë re që ka vite që në Shqipëri partitë politike, që partitë demokratike, por dhe partitë socialiste, partitë mëdha janë përgjithësi, kur duan të organizojnë protesta, çdo gjë e bëjnë me laps. Çdo gjë e bëjnë në mënyrë të organizuar administrativisht. Sa autobuza do sillesh ti nga X rreth? Sa njerëz do vinë, ku do jenë, në cilin kuadrat do të rrinë? Kjo nuk është demokraci. Kjo është rikthim në të shkuar. Më thon, ky është devijim nga idealet e dhjetorit 90. Ky është devijim nga idealet e selevizit më hajde për nga lindi Partia Demokratike. Por të rikthem tek ngërçet. Ngërçi i tretë që ka Partia Demokratike dhe opozita është që ka një panel liderash të partive të opozitës, i cili është i gjymt, problematik. Imagjinoni pak, bëni vetëm një pikturë në mendjen tuaj. Kush janë liderat kryesorë të opozitës? Lulzim Basha, Nard Ndoka, Fatmir Mediu, Dash Shehi dhe Shpëtimi Drizi. Përveç Shpëtimi Drizi dhe PD-us, e cila është një parti e cila përfaqëson një kaos, pra veçohet nga partitë tjera për shkak se përfaqëson një kaos, kaos omçame, kaos kombëtariste, dhe ka një rritje brenda kësaj strukture, vini re që Partia Republikane është një parti e cila nuk ka më bazament elektoral. Është një parti e cila krijon elektorat kuturor. Nard Ndoka nuk ka nevojë për koment. Dash Shehi është një individ parti. Më thoni ju, cili është në krahët Lulzim Basash sot që mund t'i garantojë Lulzim Basash një gjenerim opozitar, gjenerim idesh, alternativash, mundësish, hapësirash, për rritje, për zhvillim, për komunikim me qytetarin, për të bërë kompetitiv në zgjedhjet e ardhshme. E vini re çfarë pikturë mirë është? Është problematike. Unë nuk po vazhdoj më tutje sepse nuk dua të analizoj më tej për shumë Fatmir Mediu. Se mund bia edhe në analizë më të qartë dhe më të kthjellë për Fatmir Mediu, se çfarë profesor Mediu. Më në prezenca e tij në panelin opozitar është një problem vetë. Po e ndal këtu. Për të qenë korrekte, për ta duke thënë që është mjaftueshëm dhe kaq sa tham. Problemi katërt që ka opozita është tranzicioni i leadershipit. Kemi ish liderin 23 vjeçar të Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili ndonse është në prapaskenë, influenca e tij është shumë e fortë. Ne vërtet kemi Lulzim Bashën sot kryetar de jure dhe de facto të Partisë Demokratike, por nuk mund të themi që të fshihemi bazisht dhe themi që Sali Berisha nuk ka pikë ndikimi në politika dhe zhvillimet që ndodhin brenda Partisë Demokratike. Kjo periudhë tranzicioni, por derisa të përcaktohet qartë se kush do të jetë lideri, por mbi të gjitha me ç ekip ky lider do të paraqitet. Me ç politik, me ç doktrinë, me shqëndrim do të paraqitet ky lider. Kush me cilin lider do kontraktohet? Kemi tashmë një lidhje të zgjedhur që është Vetëm se influenca e Sali Berishës e vendos Lulzim Bashën një vështirësi serioze. E dëmton? E dëmton sepse fatikisht njerëzit i vendos të gjithë grupet e interesit. Të gjithë aktorët e shoqërisë vendosen një lloj raporti të tillë me kë do të kontraktojnë. Kontraktimin në kuptimin pozitiv të kontratës së qytetarit me politikën. Do të thonë, me cilin njerëz ata do ta bëjnë, le të themi, bashkëudhëtimin, bashkërendimin, me cilin njerëz ata do të bëjnë atë që quhet marrëveshje e madhe për të shkuar drejt një gare, drejt një përfaqësimi. A do të jetë ky Sali Berisha apo Lulzim Basha? Sepse Lulzim Basha vërtet është personi që de jure dhe de facto e drejton Partinë Demokratike. Por askush nuk dyshon tek fakti që Lulzim Basha është thellësisht i ndikuar nga autoriteti i fortë i Sali Berishës. Do të ishte mirë që Partia Demokratike ta zgjidhte këtë çështje. Do të ishte mirë që të gjihej një mënyrë që ose të krijë kompaktësi në këtë dyshe, nuk e di se si mund të arrihet kjo gjë, por ose të, më thëmë, të zhjet një ekip i cili kryon atë që quhet efekti jastëk, efekti i lehtësimit të gjërat, i menaxhimit të situatës, mes influencës i ish liderit dhe kapacitetet për të ushtruar leadership të liderit të ri. Dhe gjë e pesë që është ngërsh për opozitën është kjo që kanë qeverisur 8 vite, kanë nevojë të komunikojnë me publikun me një mea culpa. Kanë nevojë të kërkojnë të falur publiku dhe duhet ta bëjnë këtë gjë. Dhe kërkojnë të falur publiku për shumë nga gjërat që kanë bërë gabim, për shumë nga gjërat që kanë bërë keq, për shumë nga gjërat që nuk i kanë bërë mirë. Sigurisht ata bëjnë mirë që i mbrojnë ato që kanë bërë mirë, por duhet të komunikojnë me publikun dhe për gjërat që kanë bërë keq. Dhe të kërkojnë të falur sepse nuk është një gjë e keqe, nuk është sakrilegj kërkosh të falur, madje shumë civile, shumë europiane.
Por neve analiza thellë, transpasius. Patjetër, patjetër, ata e dinë shumë mirë ku nuk kanë funksionuar gjërat. E kanë marrë përgjigje nga qytetarët. E kanë marrë përgjigje në çdo takim që kanë bërë dhe brenda strukturave të Partisë Demokratike. Dhe bën mirë që dalin do të thon qytetarëve shqiptar, haptazi se ku e ndin ata fajin e tyre. Ata kërkojnë të falur aty ku kanë gabuar. Ne nuk duhet të presim harresën e qytetarëve shqiptar për shkak të, nuk duhet të presim faljen e qytetarëve shqiptar për shkak të harresës. Ne duhet të edukojmë faljen e qytetarëve shqiptar për shkak të kuptueshmërisë. Dhe kuptueshmëria vjen kur unë pranoj fajin. Dhe kur unë kërkoj të falur. Atëherë unë jap shansin qytetarëve që gradualisht të reflektoj, të më jap kohën time të ndëshkimit, dhe koha e ndëshkimit në opozitë është e vetvetishme. Dhe të një api shancin. Shancin për të rikuperuar. Në rrasë se publiku e gjykon që unë nuk e kam marrë atë shancë, publiku e kam diku tjetër. Dhe kjo është demokracia, është rotacion, është lëvizje. Është lëvizje derisa të gjendë njerëz të duhur, cilët e komunikojnë drejt për drejt mesazhin me publikun dhe e marrin mbështetjen dhe përfaqësimin e tij. Jorini, kthemi pak tek çështja e ditës. Kemi një ftesë nga zoti Rama për opozitën për dialoguar në lidhje me aktin normativ. Sa mendoni se është e sinqertë kjo? Mendoj që është konsum. Mendoj që është konsum politik për të, le të themi, për të fituar edhe pak pikë të mundshme në raport me atë që është marrëdhënia ndërkombëtare në raport me statusin e Shqipërisë. Do të thonë zoti Rama nuk do që të, le të themi, të bëj gjërat en blank në këtë rast, në të bardhë. Ai e do një lloj mandatimi, e do një lloj sigurimi në atë që bën dhe kalon një rrugë që është e njohur tashmë, që është rruga e medemekizmit. Në Shqipëri rruga e medemekizmit është e njohur në 23 vite, të gjithë kanë bërë medemek dhe në fakt kjo i ka çuar gjithmonë duke u larguar nga ai që është interesi vërtet publik. Nëse zoti Rama do donte konsensus, nuk do bënte thirrje as nga kuvendi, as nga televizionet, por do të ushtronte të gjitha rrugët dhe mundësitë dhe kapacitetet për konsensus, sepse e ka mundësinë ta bëjë këtë gjë. Si konsideroni ligjin, domethënë, lidhje me mbetjet, me importimin e mbetjeve? Unë kam qenë një nga aktivistët e shoqërisë civile të cilët e kanë kundërshtuar ligjin për mbetjet. Dhe më vjen shumë mirë që e para punës qytetarët shqiptar dhanë firma që të bëjnë një referendum, po nga rrëtë më vjen dhe shumë mirë që qeveria sa po erdi në detyrë e bërit pa vlefshëm referendumin nga se qeveria në fakt e përmbushit dëshirën e qytetarëve duke e ndaluar importimin. Por dhe këtu ka një gjë që duhet të sqaruar. Është nevoja për ekspertizë. Është nevoja për ekspertizë sepse jo çdo gjë është thjesht marrëdhënie kaq e thjeshtë, kaq e prezantuar, më thënë, në bardh e zi, më thënë, import ose mos import. Nuk është kaq e thjeshtë çështja. Neve duhet të shohim pak në çfarë fshihet në atë ligj dhe çfarë na mungon në atë ligj. Këtu ka industri të riciklimit. A çon falimentimin e tyre ndoshta kjo? I rrezikon seriozisht. Edhe gjë që do të thotë që nëpërmjet ndërhyrjes në atë ligj duhet ishte parë dhe mundësia për të gjetur zgjidhje për këtë industri. Ndoshta me riciklimin e mbetjeve të brendshme. Do të thonë le të themi duke filluar me atë ndarjen që bëhet në hedhjen e plerave, do të thonë mbeturinave që hidhen, ku ndahen veç plastiket, veç lëndë drusore dhe kështu me radhë, që të bëhet një edukat, do të thonë që vetë bashkitë ta bëjnë këtë gjë si një rregull dhe një ligj të vendosur dhe të bëhet në mënyrë të organizuar, por ka dhe gjëra të tjera të cilat ekspertët ndoshta mund të sqarojnë më mirë. Unë kam ndjekur disa nga prononcimet e ekspertëve ambientalistë dhe them që ka hapësirë që ai ligj të përmirësohet. Kalimi një çështje shumë debatueshme kohë të fundit. Bëhet fjalë për merkatin e deputetëve, do të thonë. A mendoni se do ketë lëvizje të tjera drejt mazhorancës? Po e dyshoj seriozisht të gjithë, sepse në Shqipëri janë kaluar tashmë ato caqe, ato sinore. Këtu ka ndodhur edhe që përshpyshu çdo rregull moral. Nuk ka më një peshore morale. Këtu, qofse është bërë një dëm i madh publiku dhe këtij vendi, është që këtu është shpartalluar çdo lloj sistemi vlerësor dhe parimor. Tre parimet bazë që mbi vlenë tani janë pushtet, para, famë. Dhe nuk ka rëndësi se si arrin, rëndësishme është ti arrish. Nuk ka rëndësi se çfarë përdor për ti arritur, rëndësishme është ti arrish dhe ti kesh ato të tuat. Nuk ka rëndësi, domethënë, çfarë shet,
çfarë sakrifikon për to. Nuk ka rëndësi se mbi çku fome ecën, mbi çka mashtrim ecën, mbi çka takçillok ecën. E rëndësishme është që ti arrish ato dhe e keqja është që zgjedhjet e fundit treguan që për te ja sa që tha ndërkombëtarët që ishin zgjedhjet më të mira që janë bërë në Shqipëri, për mua kanë qenë zgjedhjet më të dhimbshme që janë bërë në Shqipëri. Sepse janë zgjedhje ku ka patur shit blerje masive të votës. Dhe përderisa transaksionet e votave kanë ndodhur që tek qytetari, besoj se tashmë është çështje vetëm kohe që të ndodhet edhe tek deputeti. Po ka ndodhur edhe më përpara. Është një fenomen që i ka hapur vetë politika, është vetë politika që i ka shkallmuar ato porta, ato dyert për nevojat e saj, për nevojat e pushtetit, e ka kthyer këtë në një model dominues për qytetarin. Qytetarët e shohin tashmë normale transaksionin e shitblerjes votës, do ta thon kur po themi politikanët e mëdhenj bëjnë marrëveshje amorale me njëri tjetrin për hir të pushtetit, po politikanët e mëdhenj shesin dhe blejnë mandate, atë pse mos shesin dhe ne vetëm gjë që kemi votën. Kuptohet që çmimi qytetarit është shumë më i lirë se sa i deputetit, por ja që tashmë ky është bërë një fenomen që është këmkryesh mes nesh dhe do një shërim kombëtar. Kjo kërkon një shërim kombëtar, po se si mund të ndodhë kjo gjë? Është ende e vështirë sepse ata që janë aktorët real që mund ta bëjnë këtë gjë kanë vendosur të heshtin në këtë moment, dhe sepse zëri që dëgjohet më së shumti është zëri i suksesit dhe eficiencës, pragmatizmit meskin dhe jo i vlerave. Mund të gjithë e dinë çmimin e gjithçkaje, po askush nuk e di vlerën e gjërave, domethënë. Të gjithë flasin për çmimin, të gjithë flasin që çdo kush e ka një çmim dhe askush nuk flet për njerëzit që vlejnë, për parimet që vlejnë, le të themi ato konstitucion, me vlerat dhe ligjësit dhe konstitucionin që e ndërtoj një shoqëri të fortë dhe të shëndetshme, ku ti t'jesh i lumtur që, le të themi, je në raport me të tjerët. Këtu raporti me të tjerët është raport interesi dhe nuk bën të lumtur. Ishte bërë një studim shumë interesant, po lexoja sot në zyrë në universitet, dhe ishte bërë një kërkim se fjala lumturi me cilat fjalë të tjera lidhej më së shumti. Dhe ata kishin zbuluar që nuk lidhej as me paranë, as me iPhone-in, as me BlackBerry-in, as me këto shpiket e mëdha teknologjike, as me televizionin. Fjalën lumturi e di ku e gjeni më së shumti? E gjeni të shoqëruar me fjalët mik, vlla, motër, nën, baba, tek terma njerëzore. E keni vënë re që neve e kemi shmangur atë që është njerëzore, e kemi shmangur humanitetin tonë. Dhe ndaj dhe nuk ka lumturi në këtë shoqëri, sepse të gjithë janë të lidhur tek iPhone-i, suksesi, eficienca, pragmatizmi, pushteti, fjalë të cilat nuk janë të lidhura fare me lumturinë. Të krijojnë iden se janë lumturi. Është libri i famshëm Panairi Kotësive. Me atë vajzën e bukur e cila donte të bëje famshëm, donte të hynte në ato sallonet e mëdha të pasura që kishte ëndër, po sa më shumë ajo ngjitej, aq më shumë zbulonte kalpsinë e shtresave të larta. Dhe ne një bëri një komb që për shkak të varfërisë së madhe, duket që po rendim shumë drejt salloneve dhe po krijojmë ca sallone të rrejshme me njerëz që janë të pasuruar tani. Von, që nuk e kuptojnë çfarë është pasuria, nuk e dinë çfarë është pasuria, nuk e kanë fisnikrinë e pasurisë të trashëguar dhe kalpsia këtu është aq e tmerrshme, aq e dhimbshme. Saqë po tenton të kalbi gjithë shoqërinë shqiptare. Duhet të gjejmë një mënyrë ta shërojmë shoqërinë shqiptare, ta shërojmë këtë vend, duhet ta shërojmë këtë kombë. Dhe ajo që duhet të bëjmë në fakt është domosdoshmëri etike, sepse ata njerëz që kanë zë publik duhet ta thonë vërtetën. Këtu jemi shmangur nga e vërteta, raporti me të vërtetën është një raport inekzistent. Po ta vini edhe në debate televizive, kushdo që flet në televizion, ne së bashku kemi diskutuar edhe privatisht, janë të ndarë në dy bllokë, pro dhe kundër, në dy llogore. Mendimi i opozitës dhe mendimi i qeverisë. Kështu mungon zëri i qytetarëve, mungon përfaqësimi i qytetarëve, mungon zëri alternativ, mungon gjithçka që ka atë ngjyrën e bukur të mendimeve të ndryshme të njerëzve. Sepse këtu ka mendim të unifikuar. Kemi një zë kritik, por është zoti Ngjela me qendrimet e fundit. Zoti Ngjela është zë kritik shumë interesant si personazh. Unë për vete nuk bie shumë dakord me shumë nga idet e ti, por kam shumë respekt për njëri që është dënuar për idet. Në çfarëdo lloj gabimi që bën një njëri, çfarëdo lloj pozicionimi që ka pro apo kundër asaj që besoj apo mendoj unë njëri, kur është dënuar me burg për idet, ky njëri duhet respektohet shumë nga shoqëria. Nuk mund t'i hedhim kaq kollaj njerëzit në edhe në kosht plerave. E keni parasysh çfarë ndodh me traumën e njeriu i cili
Në fund fundit, një ditë bukur mendoj ndryshe nga regjimi dhe përfundoj në burg. Dhe ai del një regjim, apo në një sistem të ri, ku ai mendoj që mendimi i lirë duhet mbizotrojë dhe ai është vetën gjithmonë të përjashtuar. Është i detyruar të bëjë aleanca, koalicione dhe shpesh herë të çuditshme, shpesh herë të kritikueshme, sepse do të mbijetojë. Do që ta ketë atë platformën e tij, thënë zërit tij. Ne duhet të japim respekt këtyre njerëzve. On duhet të ketë një lloj hierarkie vlerash në këtë vend, mjaft më me këtë lloj le të themi anarshie dhe refuzimi me këtë lloj arrogancë të madhe të përjashtimit mendimit tjetër dhe të mendimit ndryshe. A ka hapësira për rikthimin e ngjeles tek djathta? Unë do ta dëshiroja. Unë kam dashur me kohë këtë gjë që ngjela është i djathtë. Ngjela është tipiku i djathtë, është individi i fortë, është njeriu me ide, originale, tijat, është pro tregut, është pro liris, është pro demokracis. Ngjela ka ndërmarë veprime pragmatiste, por në fund fundit, çfarë mund të thuash individit i cili shtypet nga sistemi? A është detyruar që të marrë vendime si individ për balë sistemit, do më thënë si individ në represion. A me që një regjim më i fort, të godet, të izolon, ti detyruar që të kërkosh mbrojtje diku tjetër tek një forcë tjetër e madhe. Pra nuk duhet ta gjykojmë dhe kaq negativisht atë që ka bërë Ngjela në këto vite. Mu mos bëjmë dakord. Po jemi të lirë mos bëjmë dakord. Po kjo nuk do të thotë që jemi përjetësisht refuzues ndaj tij. Kjo nuk do të thotë që jemi përjetësisht përjashtues ndaj tij. Është ajo shpreha e vjetër që bëjmë kujdes në atë që themi dhe në atë që bëjmë kur gjykojmë tjerët sepse asnjëri nga ne, domethënë asnjë shenjt nuk është pa shkuar, domethënë dhe asnjë djalë nuk është pa ardhmë. Dhe do të bëjmë shumë kujdes në këtë gjë, dhe duhet jemi shumë realist kur i gjykojmë njerëzit. Nuk mund të gjykojmë bardhëzi, ky është i mirë apo i keq, ky bën apo s'bën. Njerëzit janë në dinamik kohë, dhe gjithmonë në dinamik kohë ata japin shërbimet e tyre, kontributet e tyre, vlerat e tyre në një moment të caktuar, në një kontekst të caktuar. Nuk mund të jemi kaq refuzues, nëse një bësh shoqëri që kemi bër luksin e madh që ca njerëz jetim koshën e plerave dhe ca i lëvdojmë, dhe di çfarë ndodhë? E bëjmë piratin pap. Ata që vlejnë i hedhim kosht plerave dhe batakçin, dërpe dërrat, po huazoj fjalë të shefjet Musarajt, i shpërblejmë dhe u javim atyre të gjitha mundësit që ata të ngjiten lartë dhe të na udhëheqin. I shajmë pra pushim, e keni vënë re që kafenet shqiptare janë këthyre në kafenet të ankimi mitë. Nuk lëmë njëri pa sharë, nuk lëmë njëri pa kritikuar, nuk lëmë njëri pa nxirë, dhe në fund fare kur vjen një historia për të kërkuar zgjidhje, dakord, nëse këta janë gjithë këqinjat dhe ku janë të mirët, asnjë nuk kthehen se ka një mirë, por kthehen se ka një fuqishmë. Kjo duhet ndryruar. Si mund ndryrohet kjo? Duhet të flasim. Pa pushim. Është detyrë e aktivistëve civil, aktivistëve politik, e intelektualëve, akademikëve, pedagogëve të universiteteve, e medias, se domos duhet të flasim. Duhet të flasim dhe duhet të fillojmë ta themi të vërtetën, ta rindërtojmë raportin tonë me të vërtetën. Do të kemi kurajë, do të kemi kurajë për ta thënë atë që është ashtu si është. Ndoshta ne nuk jemi e vërteta, asnjëri nga ne nuk është e vërteta, asnjëri nga ne nuk e ka domenes vërtetës. Por duke e thënë vërtetën si e mendojmë, ne e kërkojmë të vërtetën. Dhe gjendet e vërteta pastaj. Nëse të gjithë do vinë dhe do rënë drejt të vërtetës, gjendet e vërteta. Por nëse të gjithë do bëjmë detyrën tonë, do bëjmë çokën e radhës për partinë e radhës. Atëherë jemi shumë larg të vërtetës. Nuk ka të vërtetë që vjen nga partitë. E vërteta vjen nga zëri i lirë i qytetarit. Nuk ka të vërtetë që vjen nga foltoret e partive, në asnjë vend. As në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në asnjë demokraci. Po aty është i fortë qytetari. Atje partia nuk e mund qytetarin, atje partia nuk e mposh qytetarin. Dhe sa këtu qytetari është i mbytur. Partia është institucioni suprem që e mbyt qytetarin. Është një shembull të mirë nga zgjedhjet që bën në Gjermani. Po themi kemi rastin e Shtenbrukut që humbi zgjedhjet për Babë Merkelit. Ai madje në koalicionin e parë kërkoi ndjesë publike, domethënë. Po, ai në koalicionin e parë bashkëqeverisi me Merkelin. Dhe bashkëqeverisja e tij me Merkelin sodhi që Merkeli e tekaloi dhe fitoi zgjedhjet. Dhe kur ai rikonkuroi tani dhe tani konkuronte nga pozita e opozitarit, ai humbi sërish për Merkelin. Por çfarë tha në fjalimin e tij kur pranoi humbjen? U kërkoi ndjesë qytetarëve të mi gjerman, tha, që nuk e komunikova drejt mesazhin me ta. Nuk e bëra mesazhin që të ishte i kuptueshëm nga ata. Duhet ta nisin duke kërkuar reflektim nëpërmjet faljes. Duhet ta bëjnë detyrimisht nëse duan të rriten. Nëse duan ta llogarizojnë shoqërinë, pro dhe kundër, ne dhe ata.
Atëherë më vjen keq, po kjo është mbajtje penge të ardhmes së Shqipërisë. Atëherë këtu nuk duhet të pushojnë atëherë. Nuk duhet të pushojnë për asnjë çast ata që janë zërat e lirë të kësaj shoqërie. Zërat që e kërkojnë të vërtetën në këtë shoqëri. Gradini, më falenderoj që të kisha sot studio. Edhe unë ju falenderoj, besoj se edhe ju jeni ndjerë mirë, po besoj se kemi komunikuar një mesazh pozitiv për publikun, sepse kjo studio më dha mundësinë që të them atë që mendoj realisht, pra kërkimin për të vërtetën, dhe shpresoj shumë që kemi nxitur njerëzit që ta kërkojnë të vërtetën brenda tyre. E vërteta është më brenda nesh. Nuk është kur jashtë nesh, është brenda nesh. Ne e dimë, por thjesht e mohojmë. T'ia themi të vërtetën vetes dhe pastaj fillojmë ta themi me zgjarje që t'ua themi edhe të tjerëve. Falenderoj edhe një herë. Faleminderit. Të ndërruar të shikues, ishim me zotin Arjan Galdini, aktivist politik dhe civil, bashkë me pasion e sotë të tjera.